إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فالدريمي تقن الله ذو الجلال سلنك بو بيستار الدين الإسلام. Salavatet edhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Këto salavate janë bi familin e tina të pastër, bi shokët e tina trima dhe besnik. Lusë Allahun dhul gjelal që në këto salavate me pas edhe na një pjesë apo një hise, pasi që kemi dëshmu që Allahun një është dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është i dërgumi i fundit i tina. Vlezër të dashur, baj dua për të gjithë ju, të cilët i kini lanë krejt punët e dunjojës, për me ardhë dhe me madhnu Allahun dhul gjelal këtë ditë gjumaje, në këto momente kër Allahun dhul gjelal pranon lutje tona, lusë Allahun dhul gjelal për juve dhe për familjen time, që Allahun dhul gjelal me ne këthi shnetin në për familje tona. Lusë Allahun dhul gjelal për ata të cilët i kina përcjel në ahiret, që Allahun dhul gjelal me i bo për gjenetlive dhe me i bo prej dëshmorve dhe shehidve që ashtu shkarë në për hadithet për pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. E lusë Allahun dhul gjelal që të smutit ton, të cilët i kina në për shtëpite tona, që Allahun dhul gjelal mi odhon shërim. Vlezër të dashur, kjo luft e madhe, e cila të zhvillu në këtë botën, prej dorës e mësheft të partijës së shejtanit, isha Allahun dhul gjelal këtë zullum javë këten në për shtëpite veta, e mas mëramti në për shpirtat e veta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka bëu dua ka thon Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'. O Zot, po të luti ty më mbrojt për një ilmit i cili nuk ka dobi. Këta të cilën thot ata janë duke e bën, është një ilm, është një shkencë, shka mirët me këto virusa. E shka këta virusa i lancojnë para vaktit, para se më quaj Allahi. I lancojnë të njerëzit. Edhe kjo është një ilëm, është një dituni. Po është një ilëm, një dituni, shka bota nuk ka dobi pi këti ilmit, isha Allahu dhul gjelal në arun. Për këtë arsye, po çdo menquri, çdo dituri, nuk ka përfitim, asë në dunjo, po asë në ahiret, isha Allahu dhul gjelal në arun pi dorës e zulumit. A ka zulum ma i madhë, se sa mi vratë smutit, mi vratë pa fajshmet. Si kur shka ndodhi dhe thot me rastin në Tetovë. Njerëzit kanë shku me ushërue, e dikush planifikon qysh me i djeg edhe Milanën ku foma që mirit në për spitalin, në për krevetat e mjekësis. Kjo mo nuk ka fun. Gjdo gjon këputët pisholit, vetëm se zulumi pistrashit, e ata të cilët mendojnë dhe planifikojnë që me bon zulum në për shtëpite tona, në për familjet e tona, në për vendbanimet e tona, o Zot, kthej në për shtëpit e tinve, ja Rabbel Alemin. Pa ka zulum me i madhë me shku me akput oksigenin, smutit. Pa Allahu dhul gjelal, kur don me njall, dikan e njall, e kur don me vdek, dikan e vdek. Gjdo gjon ashtë, ta Allahu dhul gjelal, pasi që ne jemi besimtar dhe edina, që hala para se me armë dunjon, 50.000 vjetë, që që ka përmenë Allahu dhul gjelal në Kur'an, 50.000 sene, mimma ta u dun, 50.000 vjetë për vjetëve të cilët ju i numroni, Allahu dhul gjelal i ka përcaktu, se kush ka me dalë në dunjo, edhe kush ka me hecë prej dunjojës. Të vogël janë ata, të cilët mendojnë me reduktu e numrin e popullatës, pse se riski është dorë në Allahu dhul gjelal. Hapat të cilat i hecëmi në përket dunjo, janë dorë në Allahu dhul gjelal. Frimarjen të cilën na e mormi, ashtë dorë në Allahu dhul gjelal. Do gjo Allahu dhul gjelal ka përcaktu e joni ashtë, veç me thonë se mi na vë e ta na në dëgjum, edhe për e respektojna ligjin ta një Arab el Alemin. Për këtë arsye pra ata të cilët, në dëgjojnë dhe respektojnë ligjin e Allahu dhul gjelal. Gjdo mos i betë që ka e bjenë për mi kokë, ata e ka përcejnë me një lehtësi të madhe, me një kolaj lëkë të madhe. Ndërsa ata të cilët nuk din me thonë ndëgjum dhe të respektum një Rabbel Alemin, do të vujnë mas parhen këtë dunjo, e masen kur dalin për para madhënis,
të Allahut atin e kosh mi fal. Vlezër të dashur, Allahu Dhul Gjelal në Kur'an pëthot, men katele nefsen bi gajri nefs, kush e mit një shpirt, nuk pëthot besimtar ose pa besimtar shpirt, a merë frim, a ka gjak, po, kush e mit një, e pëton, e u fesadin fil erd, apo ban fesadin në si përfasën e tokës, feke edne ma katele nase gjemija. Ki ashtë njësoj sikur me pas mytë kejt njërzijën. Pse? Se e ka hupë më ndjenjë. Edhe kure hupë ndjenjë, desh një, desh një qinë, desh këtë dunjojnë, aja ta Allahu Dhul Gjelal ashtë njësoj, isha Allah Allahu Dhul Gjelal na mytë për e vrasve. Vlezër, djetartë islam pëthojnë, mëkatin kur njerëju e banë, apo gjunahin kur njerëju e banë, ndoshta për momentin, ju knaqë shpirti, ndoshta për momentin një një knaqësi, edhe ajë vrasi kër e vret dikan, ju knaqë të e shpirti vetë. Ama qka, masanej, ajë ndërgjegja qka ashtë në trupin e tina, nuk e le në rahat. Për këtë arsye, pra na përshohëm i shpesher, ha? Se shumë lufta ka përcin këtu të na, qaj shka e ka vrat dikan, së në bahët rahat të shpija e vete, të këtë e të samës del me kalzue, unë e këmë vra në filan venin, e këmë vërros. Pse? Se Allahu Dhul Gjelal nuk e kalon, që gjaki i njeriut me metën i msheft, gjaki i njeriut gjithmon del në si përfaq, e në vetë anë ti, në veç anë ti, kush gjaki i besimtarit i muslimanit. Unë njëherë këmë pas kalzu një dërës këtu nëse kujtohët, për vrasin të Snebanën në Smilkovski, edhe të regova një rast me Beni Israel, shka mas 40 vjetëve Allahu Dhul Gjelal ka qunë për nga merë për me të regu se kush është vrasësi. Edhe këto vrasit të cilat sot përbohën, ha? Një dit kanë me dalë, nësi përfasin e tokës, e kam u morë vesh këtë, kjo mjegullësi, e kam u morë vesh kjo, kjo të lovi shka të ndodhen, po turp, turp i madhë, për ata të cilët kanë dhonë betim që atë ditë kërë kanë morën diplomën e mjekësis. E me antë e mjekësis, me ardhe dhe me vradi kanë, apo me bon zullum në cipërfasën e tokës, kjo nuk ka një hije, mas për herë për njërzin, e mas anena mos folmi, dhe thot për njërzit tjerë, isha Allah Allahu Dhul Gjelal, e drejton këtë botë e cila përdon me u qërodit. Vlezër të dashër, pashtu thot Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, u e men ahjaha, po qaj i cili e në gjallë një shpirt, feke enë ma ahjen nase gjemiha, si kur me në gjallë krejt dunjojnë. Qaq hutim të madhe, qaq të lovit të madhe, shka kanë futën në për zemrat e njerëzve, që njeri ju dhe thot mutut me pa mantilin e barë. Që njeri ju mutut me pa mantilin e barë, a mjekësia për thot se 50% njerëzit që noshin veç kur ta shef doktorin 50% dhe thot veç kur ta shef doktorin shnoshin, mas e një 50% janë ilasnat apo ato intervenime tjera të cilat dhe thot i bojnë në trupin e atinat smutin. E tash këtë 50% që ne kanë hub, a i 50% që tjetër mas e një mo aktivizot apo nuk aktivizot, Allahu Alem, inshallah Allahu Dhul Gjelal narun, edhe inshallah Allahu Dhul Gjelal këthen besimin në për zemrat e besimtarë. Vlezër të dashur, të gjitha këto gjona të cilat po ndodhin, mundet me i rregullu kush veç Rabbul Alamin. Pse? Se Ibrahimi alayhi salam po thot, "Fa idha maritu fa huwa yashfin." Unë kur smuna, kush më shndosh? Më shndosh Allah. Për këtë arsye pra, nëse kemi ardhur me madhnu Allahu Dhul Gjelal, edhe me lutë Allahu Dhul Gjelal, e lusim Allahu Dhul Gjelal të gjithë së bashku, që Allahu Dhul Gjelal me kthi besimin në për zemrat e tonë, që Allahu Dhul Gjelal me na i fal gabimet, që Allahu Dhul Gjelal më kanë razim e neve, edhe me na i këthije që atë jetën të sine kina pas, që atëherë kur kina pas besim, të qaj i cili ka ilëm, të qaj i cili ka dituni, të qaj i cili ka mjekësi, të qaj i cili ka autoritet për me uheqë dhe për me drejtu këtë popë. Lusë Allahu Dhul Gjelal me na i fal gabimet, se ma i mirë është ai i cili kërkon fali për gabimet e veta. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لازم الإسلام نقاط ديت زية A e keni po, dhe thot festat e tona, na që shikina, nuk kina dita zije. Po në islam që ka ka, ka lutje, dua për ka, për shahidet e ton, për dëshmorët e ton, isha Allah Allahu Dhul Gjilali ka pranu. Ashtë një hadith shumë interesant i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, kur njëherë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, i paska vetë shokët e vetë, edhe i paska thonë, kush është shahidi, E pas kanë thonë në shokët e pejgamberit al-Islam shahid shaj, i cili e merr shpatën edhe del me mbrojt dinin e Allahu dhul gjelal edhe nuk thehet më të shpia vetë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju pas ka thonë, atëherë pra shahid e umetit tem ko kanë pak. Ha? Pak ko kanë, pse? Se në 2000 ishin u bitis lufta. Këtë kanë ra, dhe thotë 80 veta shahid, as 80, bili 79. E me konë që këto 7-9, na i përpejtë stojnë, neve besimtarve shka jemi këtu, pale a morë mi pjesë na dikuna, apo nuk morë mi pjesë. E atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend disa raste, disa smundje, të cilat të Allahu dhul gjelal pranohën shahid, për shka vetëm se trupi i tinve dhe thot lahët apo pasrohet, nëse ka mundësi me u la apo me u pasru. Një api atinve rasteve të parin që e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shka ashtë, një gruje e cila vdes në lindje. Kjo vdes për shka për me pru një shpirt, një nefs, në dunjo. Kjo dhe thot, deshti me në gjallë di kanë në dunjo, jo me vra. Pra të rasu e vdekja asajna, ta Allahu dhul gjelal, logaritë e shahit. Masanena, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmen 10 grupe. E një api atin dhe 10 grupeve kush është? Që ata të cilet vdesin prej zjarit. Se kur shka ndodhi rasti me vlaznit e tonë, me motrat e tona, në të to. Bia, 23 vjeqare, për ndëgjën zonin e na në zvet të u gjegë atje, edhe hinna për zjarë, me nëzirë na në vet e metë edhe ajati. Qëka shihidi? Shka mënohët me hi me në gjallë dikan, se nuk ka hi ati me vra dikan, po ka hi ta shpëtoj dikan, e nuk i ka bo plan, a e shpëton a metë edhe ajati. Për këtë arsye pra, me hadith për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është tregu që çaj i cili vdes prej zjarmeve, a shahid lus Allahu dhul gjelal me i pranu shahid. E pastaj ka përmend që ata të cilët vdesin prej gërmavave të tërmetit, po që ata të cilët vdesin prej vërshimeve. Po pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend edhe që ata të cilët vdesin prej shkajt, prej smundjeve, ngjitse të cilat do thot i vrasin njerëzin se kjo nuk është smundje e parë shka po del ndonjë, por kjo është një smundje me qëllim jo pi Allah. Pse se smundje të cilat Allahu dhul gjelal i ka çu, kanë zgjat një muj, di muj edhe abitis. E kjo nuk ka një muj, di muj, kjo është projekt. Po dojna njerëzin me çit ndigoj, që mos me mujt me shku as te vllavi vet me vizitu. Hajde bani një test. Për shka? Për me i morën disa pare, inshallah ato pare i metin në fit tinve, e inshallah Allahu dhul gjelal ato pare i shfredzon për qefinin e tinve ja Rabbel Alemin. Vlezen, kjo është një sul, kjo është njerëzit mi bon rob, Allahu dhul gjelal i bon të rob gjehenemit ata, ja Rabbel Alemin. Për këtë qështje pra, na ndoshta vdesmi, edhe ndami me ta afrëmi të tonë, po për neva në gjeneti. Po për ata, ka më konë gjithmonë gjëhenemi, isha Allah, Allahu dhul gjelal në arun për i tinë. Për këtë qështje pra, mos t'i harrojnë a vlaznit e tonë, e në veçan ti dhe thot, muftinia e shkupin kryje me doktor Kenan Ismailin, sot ka urnu që për me ba dhe thot një lutje për shpirtat e atinëve vlezërve të cilët kanë ra shahid, dhe për këtë arsye dhe thot, shfrytëzum rastin para gjumoje me ba lutje për to, isha Allah, Allahu dhul gjelal, ju e pësa për familjeve të veta, isha Allah, Allahu dhul gjelal, ata i pranon mesin e shahidve në gjenetin e tina, Lësë Allahun dhul gjelal që mi udhonë sabër familjeve tënve. Vlezen, sot është ditë e gjuma, është se vapi madhë shumë me që salavat bi pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Një prej sebepeve që Allahun dhul gjelal me t'i hek mërzia, me t'i hek galet, me t'i pranu duat,
edhe me dhonë qetësi në zemrën tone, ashtë me qu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe këto mërzi të cilat sot i ka populli jon, plus Allahu dhul gjelal që në përmjet të salavateve, që Allahu dhul gjelal menaj fladit zemrat tona. Qojna pra salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, salavatet më zgjedhura ibrahimie të cilat janë, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينحى عن الفحشاء والمنكر والبغي يئذكم لعلكم تذكرون